Sipas akt akuzës së Prokurijës Speciale të Republikës Kosovës, me numër PPS39/2014, datës 23.02.2015, ngritur kundër pandeve, Zeciria Qazimi, Ilir Berisha, Sadat Topajoni, Borim Balloshi, Jetmir Kyçiku, Liridën Kaboshi dhe Ilir Kraba. Ka të akuzuar, atë akuze nga kënë të vepra penale të ndërlidhura me terrorizmin. Po, që në të dëvojtë se kësoj sonëse, e kjo përshkak se në kemi bollë një përpozim me shkrim, i cilin besoj që gjykota ju je ka pranu, si pjesë e propozimin për bëcim të përgjënë, nuk më shofë ndo një arsyrit të veçantë, sot që kjo sa hafë djetë mbyllur, jo publike. Gjori, nuk me e revojë, nuk me shumë të anë një, pëse duhet t'je sa hafë se mbyllur. Trupi gjykus s'jem argëvendim. Aprovohet propozimi i prokurorit të qeshqes, që seansa e sotme të është e mbyllur. Andaj, kërkoj nga të gjithë të pranishmet, përkatësisht nga publiku që të aliraj salën. Ne si mbrojtës nuk e kemi ditë apo njoftuar para prakisht me çka do të zhvillohet kjo seancë, apo do të merren dëshmitar të mbrojtur apo diçka tjetër. Ne jemi përgatitur për ekspert. Mirë, po kur erdhëm në seancë, ishte një propozim i prokurorit, e ka propozuar. Pasta ju pashtu publiku, ishte seansë e mbyllën, ne vazhduam procedurat tona që në atakun. Në një aspekt e që nën, mi e po na jemi kohën edhe ashtu të mbrojtën, gjithë situatë që ndodhë. Dhe të të edhe jo vetëm këtë rast, po edhe rast e tjera. Seansë e radhës është në 28 prill, jenë të propozuar propozimet nga pala mbrojtëse, një ekspert nga bashkësia islame,